fabrika e mobiljeve Kurti, me eksperiencë të gjatë në industrinë e mobiljerisë, me një staf profesionist dhe makineri moderne, mundëson prodhimin e të gjitha mobiljeve, si dhoma pritje të modeleve nga më të ndryshme, guzhina me mekanizmat më modern, dhoma gjumi të cilësis më të lartë. Gjithashtu bën mobilimin e hoteleve me standardet nga ato ekonomike deri tek më luksozet, bën mobilimin e restoranteve si dhe bar kafeve, prodhon dyert të brëndshme të personalizuara apo standarde. Projektimi 3D i detajuar nga skuadra inxhinierëve dhe arkitektëve profesionistë, ideimi dhe dizajnimi mobiljeve të personalizuara, transporti dhe montimi brenda territorit të Malit të Zi Falas. Aty ku eleganca dhe komoditeti kanë vetëm një emër, fabrika e mobiljeve Kurti. Ejani dhe bintuni vetë, Lagja, Pristull, Ulqin.